Presidenti Amerikan Barack Obama ka vizituar New Orleansin në përvjetorin e 10 të stuis Katrina që vrau rreth 2000 vet, ndërsa 1 milion të tjerë detyrohet të zhvendosen. Sipas tij, populli New Orleansit është shembull i jashtëzakonshëm i rezistencës dhe rilindjes, duke shtuar se ata kanë frymzuar të gjithë Amerikën. Banorët e New Orleansit nuk më frymzuan vetëm mua, ju frymzuat të gjithë Amerikën, u shpreh Obama para qindra banorëve të mbledhur në një qendër komunitare, e cila para 10 vitesh ishte 5 metra nën ujë. Presidenti e pranoi se ka ende lagje që janë shumë të varfra dhe të rinj që marrin rrugën e gabuar si pasojë një pabarazie që aty ishte prej shumë kohësh më përpara se të vinte stuhia. Pavarësisht kësaj, para banorëve të zonës, që banohet kryesisht nga afroamerikan, Obama deklaroi se New Orleans është në rrugën e duhur.